shajt për njerëzit. Jam bon, ka që kam shajt gjithë vetëm për njerëzit kam shajt, kam shajt për vetë një. Kam të më shajt, më të sa, do s'u kam përnem në herë, kam pas punë të veta, kam pas shajt, nuk kam qenë burgu një herë, ato, kam bo gabim, as nuk kam thonë gjohën si sen. Kaq. Po, miq, ai shan të rri aty. O Daku, unë se kam ditë që do shaj, ai më ka thënë mu do takojmë darkët, jam pajtu. Ku di gjë unë që qa bën një. Hajre, asi ti do t'ishe qu si rregull, do t'kishe ikë për le llafet. Ku ti i ke mor shok, në shtëpi të tita. A? A të takohet ti dhe ik ti. Po, pa mirë më pse gjithë si puna jote janë me lepër si qive motrën mër Po më takoj Ai e ti nëse ka me të vra, ka me të vra mër plak. Ore, takoj, Nuk të Erti. vret kush. Po nuk të vret kush, o shok. Unë ba ik takoj ti, ç'pun kam unë vlla me hyn probleme shok, unë kam dy kalamaj me rrit. Po mirë, po pse bë kot gjasma ti tash ti po do të thonë të kanë zerë hekrin varikare, nëse ki pasë me Po jo mos e s'më kanë nxjerr hekrin se s'ka s'ma. Po hekrin pra hekrin të kanë zerë, se bë kot, trego. Për kokë çunit s'më kanë nxjerr as hekër as asnjë gjë. S'ta kanë zerë pra e ka pas me vete. Jo vlla, s'ka pas asnjë gjë me vete. E ka pas pra hekrin, o kokra mashtruse. Pa, pa. Ka zerë hekrin ty, e se ki pas dytën ti, kjo thonë varikare. Ti shkoj gango si mas va. Po nuk po gjo gango, po do Allah, se nuk është gango për të vra ty, është shoku, vret ka për të vra, të ketë tjerë për ardhe. Hajde, hajde, pa hap live-in, hajde bëjmë lojë, varikar, hajde. A, që dënimi? Po çuna, hyni gjithë e live im, hyni atje. Po, ku e hynë më lale, po dinë e kafshtë. Po. Shife më nuk është në lija, se rëpë shpije, sa rrem. Në lija s'më vllai. Sa shpia jote e në lija, o mashtrus. Mos të, po pse më mos më shku në lija, s'po do, në lija s'jam. Ti kam bo kujt gjë, as nuk i bëj kujt gjë, no ti intrigant burgjesh. Qa e futi direkt me më shpik shumë me Po jo më vllai, se s'ka kush punë me mua, se si kam bo kujt gjë, o shok, se me i bo kush kujt gjë, po normal që ka kush punë, po si kam bo as kujt gjë. Kështu që s'rri të bëj intriga këtu. Jo më vlla, jo, s'është punë intriga, rob të shtëpisë, po unë të jem për shembull si vinemi, unë do të kisha kap, rob. Kisha thënë hajde këtu po, a ka mungu respekti jo. Po qa ti boja unë këtë? Po nuk e dija unë vllai që do shanta ajo vlla. Sa herë jem burr me emrin e finemi ti e sa Po herë po, po nuk e dija unë që do shanta ajo vlla, se s'kisha net aty. Po më rri urtash. Se s'e kam ditën që do shante njëria se do bëte kush gjë. Intrigant. Do më bëj intrig ti mu. S'ka lidhje marr gomar, po në moment se vazhdo ti të fol. Po qa ti boja unë më vlla, po. Po mirë, po hajde ti edhe ik ti, hajde ti. Shko Po ti. mirë pra, të shiqat kanë kërcënu pra. S'më ka kërcënu më bishe, po kur po vjen ti? Po jo, po pse thu ti hajde ti edhe ik ti? Po hajde ti dhe shikoj ti. Do të gozaku, ke pa pjesën thotë ti mu me gango, s'ke pa këta gra tjetër. S'ke pa gra tjetër, thotë si kanë Gango ishte në Green Coast, e kisha përballë me vilën në vllai. U takova me të, me fol. Nuk dija gjë unë që do të thotë ke violi, o bishe, se unë s'komandoj do të ke violi në atë. Që do të thotë ke violi, që ti thosha unë ke violi. Nuk, unë pranaj u preva, shok, që thojnë u preu, pro, pranaj u preva, valla, kur e ngjova të usha u preva, se s'kisha qa me brada u preva. Ja, më se që në thë, s'ka faj, po normal, normal, se pa si ka qenë puna, rob, s'ka jonë, le që bëjmë shagana, pa le se ka pas hallin, rob. I jam nga ata çuna që rri aty të çajnë njerëzit që unë i njoh e rri. Ha? Si jam unë ashtu çuni, vëlla. Në lepër Ja, në ki, barë, s'ka se lire pe ka i lepër. fullorin finemi. S'më ka pas më finemi follow. Alo, Le mos e përmen finemin, le finemin punë të vetë. vëlla. alo. Do audiencë ky. Give her one, you have one, un orange? Orange, orange. Do shumë e bëjnë tri ky e burr. Po çuna si ka mundësi 10.000 veta live? Si, orange. Tu a mezzanotte mi fai spremere il succo d'arancio. Që prikari, qofim. Oh, ma pas këndzon veni me nërë familje. Nuk vjen ky, ka frikë më burr me ardh ky do kapet. Do ta kapin këtë bishën. O goza Po kari. çuna nër tresh, erdhi Jack 92, e më na qa kari në më rri serioz. Ah, po Jack. serioz. Që si bone serioz gangos ti, kur të bote, are, fol. Valla gango më respektovi mu, asi gjë s'më ka bërë. Në rëp, Si bone, mu më bo si i vorte. rëp gango veç më ka respektuar. Gangua. A të takohet i kangët. Marsupi. Kangua. Shivi që ke marsupi se kam ca lek aty. Shivi që ke aty, tu hap marsupi total egri. O mirë më vllai, pse më thirre mu? Pse më thirre mu për këtë gjë, më thirre mu. Dishe këtevje nuk. Dhe më mos përmen njerëz, po lej njerëzit në punë vete, po kështu e ma Me më ka s'mërsi të keve me mua, rrotkari. S'ka lidhje, s'mërsi të me mua, së vërtetën po them. Lunaja. Nëse ne gango, ku të ti se gango vdes me qenë me mua, budalla. Se jam si ti unë në plak me ti fytyrë, ashtu si ti fytyrë aty, si Po qive dishe rë. më miku fytyra, sepse miku se po shante, po bote dhe miku fytyra për këtë arsye. Po jo, se ti nuk ti ke fytyrë, ai tha kush ishin ato, tha emrin. Ti jo po, ora kush ishin ato, Po tha. nuk e dija unë emrin se emrin se thashën se unë se kam ditë gjë hiç o bishe. Po le këto muhabete, se muhabete kalamajsh. A? Le këto muhabetesh. E ke burrë regari. E tjera se ta qivat motrën tyre, pjedh rëpsh. Abu, abu, dab, e ka që për qie rëpsh, pjedh rëpsh, pjedh. O çuna po ja bllokoj zonit, ja t'ja marrim i lojë, folim. O ti doktor, të ma marrësh i lojë kundra këtij në herë dyshëm. Krejt bash, krejt bash, krejt bash, krejt bash. O çuna. Ulunajen. E, fol mirë, mos na çaj karin. Thymë, Sa thymë fal, thymë fal. Nuk ndjova se ta kam bllokuar zonën. Ç'a the? Thymë fal, mos na çaj karin, thymë fal. Fal, fal. Thy dhe të tjetrën. Ulunajen. Thy dhe tjetrën. Herë dysh, o Pjesën çuna, tjetër. herë dysh, herë, hajde t'ja marrim i lojë. O Jack, shi kush ka ardhë, Jack 92, reperi më i fortë. Erdhi ky rëpçimi i Shkodrës. E, mos e shaje, po, mos e shaje. E o, ka vlla. se ky është rëpçimer, por ngjelet ja marr goj karin goj gangos. Le më ja ku e ke, po, mos e shaje, po. Ti se ka- bota syt shu pidhi Ti motrës. mos e shaje, shi ku e ke. le. Gango e, Ja, mos. hiqe këtë rëpçim, hiqe se ika. Ika ja qiva rëp. Ika, hiqe pidh rëpshin. Ja, o, bërë se që na. o. Kush, po kjo me sindroma, ka ky sa shkodran, o, ka ku ka shkodran si puna këtij, si varikarës me sindroma. Ja, mos e që na, fa Kjo çuna. tregove vilën e Finemit. Kujt? Vilën. Po qa të thonë më burë, po le, më bu qa, qa thu këto kardhiqe, o rrot kare. Ika se ika farë, për kokë E çunit mos ika ik, mos rë. ik, mos ik, mos ik. Për kokë denaros ika rë, pas të foli morë, na le më dha Je qa gej, të bëgë je punë gej, po tringa, je. shok. Le më rahat në allet mija, shok, se s'përzihem me këto gjona, shok, se e Po di Samin, pse e shajtë Samin? mirë. Ika, vlla, a qa. Jo, jo, mos ik, mos ik, mos ik, mos ik, mos ik, mos ik. Për kokë çunit, më e, zuna be, për kokë kalamajve ika rë, po them gjë, më vdek motra. Okej. Sa veta kem live? 5000. Okej, jo, jo, mos flej, se do, do vi pasaj, mos flej. 5000, ha? Do me Po, bëjnë po, tri ky e burra, kupton? Qa intrigë ma ka, mu më bëjnë intrigën. Unë s'merrem me njeri, o shoku. No e bëva, qa ke pra që do me bëjnë tri Basha dakoti? ka s'mërë budalla Mi ma bë shaka, po lese, nuk janë mua bete për shaka, vlla, se jam punë me zarar, o zemër vllai, dhe më nxjerr mu keq. o. A kupton? Ishin bis aty pastaj thot vetë dhe i varigare, si me shaka. Po nuk ka lidhje ajo, se si bëj kujt gjë, se me i bë kujt gjë, rë, fusin dhe pluma. A kupton? Pse ki ra kështu, ki ra fare, si e moj si ki qenë? 5000 veta kam live, hajde shifi. Ki ra fare, ki qenë shumë aktiv para 2-3 vjeç. Aktiv jam, jam nga Kiku tani, marr 50.000 euro në muaj. Ti. Mm, rriti në TikTok, zhvish Ja, femra. klik kari marrë por më ka 50.000 euro din klik se i qiva rë. O mirë, Ka me është këtë me. Kur ta marrësh vesh si qa është Kiku, vari kari. Marrej loja, ço bëhet dënimi tani? Myte o Jack, prit e re. Myte o lala Jack. Diego ato si ja kanë gjujt gjithë javës të gjujt dy. Api loj parfuma, ro, api loj parfuma. Pas ka pas lidhë dhe mi shqiptar kjo, ka sa qenë e lidhme. Dhe i pas ka fiksim shqiptar. Kush o tot? E o dola nga i se kishte tabela, o kar, qa tot do thoni? Okej, zemër, këtu do vish nesër ti, do i folësh italisht saj. O pjerë më jam urancin, o kozak s'ta kisha bloku zonin e kaj. S'vjen Shqipëri ky e bur ka frikë bur ku me arë në Shqipëri se e kapin e rrjepin si keq. Edhe ti ke pas frikë me në Kosovë, po ike. Po. Ik në Kosovë, jer, ik. Bir, nënë, bir, o Leandro, myte. Po ike ti në Kosovë se ke leprin bark sa për nom. Bir, nënë, bir me ik në Kosovë. ti. Ne, ce, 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 çuna, në është rash. Si ke marrë fund o kozak si njeri. 5000 veta kam live, rë. Fund kam marrë. Mos e le Hyne me me shumë mu. parfumar. Mos bë se ika ja, qiva mondën, të lash mimi vet. Po, po, ikë, rë. Në në mot, rik. E ta me këtë lojnë e të iku. Ikë, rë. Po çuna, Maro rrit këtë zot. loje, ikë. Po shima, Jack, s'kitën aman si me mo njeri, këto, Jo, Jacku. Po çuna hajde, të rrit zoti. Ulan. Familja parë se më kanë thonë njerëz që rrishin me mu, i kanë pas njohur të grupin që Po, mi i- desh mi dhon lek po, tjera. i kërë Po mi budallë. si ti si më shkoj men. Po, i kërë si Po s- pe kokën e çunave ti Po si ikë s'ki desh se mi se dhon. be çuna du për mua bete kare se ta Po kare. tek familja ka qenë e vërtetë se më kanë thonë mu Të do me njerëz. bo me amo me që rrishin ti, me mu po hashin, shne ka qenë i unë. grup çunave, ka thonë që vetëm me këtë punë u mershin, se disa let kanë lypy si ke pas gjitha ti, si ke si ke dhon gjitha. O vllai, më vdekshin rrobta se kam po merrem mu me Hajde, fire budalla. Pas ka rrejt pra ai. Po ka Pas rrejt, e debil. Unë të po shaka tash kot po ti, more. Jo më vdek familje kështu kam gjuhë. Hapen parfuma. O, go bando. Hajde ta bëjmë kështu kush hum, Pretje, pretje. del nga live dhe gjuni pretje. dy balena. Pretje, Jo, jo, i, o bando, hajde tek e tek se s'rri me këtë fare. Pretje, mos i kemi kemi minutë, mos i kemi minutë o gazak, mos i kemi minutë o burr. Si si iku Kastile bësh. Po Hajde thot Kastile se ti s'ka vullore. po ma bje pak se du me thonë dishare budalla, për shno. Për finemin. Po A kanë rrerë pa? A kanë kapa? Po bjere pak se të, të, të thonë diçka për A se na. thu rëpta kanë kap finemin me solet me shok të ti? Jo, me rob shtëpi vetëm vetëm deshta me thonë diçka në lidhje me mua ty. Fute pak. Kemi e ngjuar çka më Po thonë. s'hyn markar. Po e di se çka Ja. më thonë, për shno. Qa? E di ai se për çka më thonë, për shno ik kështu. Qa rëp? Rob të motra kemi u mek, vetëm bje mashtu. Po s'hyn markar sa të baloj. Po pa pra, e boni Kastile o budalla, shkujta para në dritare, hape dritaren, hape dritaren. Po se ti e ka se kam po komendin. Ti ke vari karin adres kari mërë për ta. E tuta. E, a thurë ka malon finemi pa e gop? Shaka? A ka malon finemi pa gop? Hajde vetëm thot. Por hajde pak kështu se du me të pyet në sy të fare ty, se ta tjetë edhe ky prezant re. Di, Po hajde. hajde hajde. luj loj, o kar, po bë këtë skemin, hajde ditë po ty. Po e di se ka në Leo Blio është, ragazzi si të bëj. A, po, pse si face gabime do vë. Ha, E di çka ka bën po plak. ha. Tash ka qenë një ditë live me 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 Flevian, kanë qenë të dy një vend. Tash edhe janë ka bën muhabet edhe thot ka kam i thot nga gjithë ta TikToku, thot, i thot Flevian ti. I thot të bandoja. E mrapa fire thot. Ka kami, Po po, këta dhe me këmë të a shmendën. ka kami gjatë qigjas ma. Po. Ti janë nga TikTok, unë një personalisht ka i thot jena unë e ti. Edhe tash thot i trajti vi Aleksi, edhe t'ja bo ky kurva, i thot pa Aleksi nuk shaj, i thot. I thot po s'po thëm për shami, i thot Levioli. Ku kanë qenë ta? Që të fol live? Po live janë kon me hezë sa mi veta. I thot po Po. s'm ka thën, se s'm ka thën për shame, thot, më ka thën për djelë se janë budallë, janë tamam të vërtet. Ky bëhet shiri ka ka kujto se janë kanë thot neve sikur shajm na. Ka të bëna Alena, unë tha që ti desh me thonë mërë burë. Po vare marrë leshin në burë. Desha mja futi shpërlavë, or karë. Ma shajta. Pa, direkt. Nuk të shati se janë ato të tjera po janë aty. Njipët e gjeloshit. E kapin nënë e motrën e fusin. E fusin biz. Shkojnë janë nxjerrin çtash bëj shtëpie. Jo, ro, po vetë e bën intrigën, se si bën unë intrigë, se vetë deshti më na nxjerr keq para 10000 vetave. Ta ka Aleksi më shumë se unë unë e fare. Tom. Është më i keq, ro. Po më i keq se unë e ky, ro. Aleksi e 5 herë më i keq se unë e ky. Se di vari karin rëp. Sa më të përzi më hiq me to, po këtë e futa është parë se ti thot ta shapakarin me ta. Shi kaloi në origjinë me 1000 vet. Kaloi në origjinë rëp. Se një kush më, s'ka materiale. Edhe unë për mua kam çati s'kam kam ros, s'jam Terezi. Ora, i ke shi rob çdo kore me ka 20000 veta shakar në Po thanë. lënë mos unë para 10 ditë kam qenë ka 50000, ka 60000, po po them kam ja 10 ditë kam kam lënë kam kam ik dorë. Ku je si tash vëlla? Ora, ç'a ndodh me çfarë therje vëlla? Se nuk pash vëlla. Ta molli. A ishte një vari kar se bën një fëmijë kar nga trunku, por edhe nga mosha. Tu e esu po keq, po tash ne na me probleme më vëlla, tash si me të kalu ty unë në Angli, të të pash kështu, ti e kupton se jam shqiptar unë. Se dukem, a kupton, i thosh, ç'ke, thosh po sheh. Se që më thëna për dhëm, ki taku dhe ditë tjetër, am ki fol dhe ditë tjetër keq, rob të mos fol nëna për dhëm. Po mirë më thash, mos më shif keq mu thash, më shif keq thash, fol thash. S'ke nevojë mos më shif keq. Që që po fol të ju, ja fus në shpull vari gare. Ja fut në shpull, fillon të u gjyt me njëri tjetrin që ty më grusht, ta ta lakëm. Sa i dorë pjeri sa, ha? Por e pidhi motrës. Ka po të rash shumë po të fryn këtu, çe fryn. Çe fryn këtu. Edhe mra pidhi motrës, u u. E thash vari gare, s'më ka vesh ky. Po ja Hapa thikët ja fus që tu më vdek familja që ka zemra ja kam fut. Gjyna, po po ku a ke marrë shumë për ta gjallë? Me letra francez ishte ai se kishte kështu flamur francez në profil, se ma kanë çu profilin e tij. Ka çu, ka çu, u ka çu video shoqënisë vetë, por kishte çu video se gja jam therë këtu edhe këtu, a kupton? Po ata Të thuar të ti pse kishe manikor. A a të kish spionu? Se di ora. Po pse pse s'fol me të më e pyet? A më ke spionu me të në blog? Se di pas i kam shkruar, pas më kanë kthyer përgjigjen legeni. Po po li thirrësh tash live. Do të më e bë kështu, vetëm me mor një emër një hotel atje në Spanjë, në emër teme me e po a the shteti. Por ishte buksier në vdek familja, re, a, a se keni pa në video se që trupi kishte, a? Ishte pill nënë, o shoku, në grusht. O, o Unë e mor, po vërë rikojmë. Ishim përshëndje i të vatën në nësua, 1 milion përshëndje të A? Ishim përshëndje ka spionuar. A, ma, po normal, po i Kosovari ishte për qenë. Sa e bëjmë edhe shqiptarë. O shqiptari i Kosovës e i Maqedonisë, 700 vetë Kosovo. Gjithkush denoncon me erraj. Il a volé le téléphone, quelqu'un. Quelqu'un vole le téléphone ici. Maintenant? Ouais, pour lui. Il, il est volé, le? Eh, 20 minutes. Po shumë sherrë ke bon çdo ditë o biko. Ja ke shiro. Rap e moda shumë keq, rap. Ora je shumë trapo. Nuk hyn. Rap shtëpi shumë gabim kam bo, bro. Ta them drejtën. Je shiro ka katrosh me njerëz katër. Vdek familja shumë keq. Sa kam marrë, shtu jam zgjidhur, shtu shia E di, motra. e di, e di, e di, e di, e di ku ish desh me i ra ti, si e meritu ka me i ra fort. Po ti e rrat kari. E di ku ish desh me i ra. Qa di burrë si tha, mos shaj ka thot ty fëmijë këna. Me, jo po mos shaj, ati ish desh me shumë i komentar. Unë isha në tavolinë, isha me shqiptare në burr, ai ishte në tavolinë me i tjetra ne. Unë e pa shqipte se po shqipte pak seriozisht, ai, a kupton? Edhe janë ngula syt për që tash jam ta pi e pifsha ta jetën në burg. Çdo lloj gjëje që pifsha pifsha, po kishte thon po e pash uli kryet. Ku uli kryet tash hajt vari koni që do hangër bukë, ju thosh ju bëf mirë. Qa boni mbrapa u qu ky më tha mua vlla qa bone si je. Vetëm i gjë tha po ta kërkoj vetëm fëmijët mos i shaj më tha mu. Jo, Foli se tamam ish e. ka- Ish ka të fol si pjellsame ai, po lejat më. Po pra, ai më tha mos i shaj fëmijët, unë i shaj thash ja u shi fëmijët prap thash. Kush më shan mu ja shi këtë rob. Jo po më nuk pa mirë tha mi i shaj sho. Po pra po thash, ato s'bëjnë mirë thash më shajt mu. E nuk ka se ma njeku mu, se unë mu gati rob të modën ja fut sham thikë që aty e hedh sham tu. Po nuk ka se mu përgjigj shumë e dhanë, jo po të tham unë ty që është po të thu ti që është po të qifsha rob, tjetër jap sha thikën ja fut sha. Pa i më foli tamam, tha, vlla, tha, po ta kërkoj kështu, tha, vetëm fëmijët mos i shajm, tha, mu, aman, tha. A e meritu ka me e shajt, me thonë, okej ti shifsh aty. Pse si tha? Po vari ka e nërë parti ta shit i thu ka e në pill. Po që ashtu po shohim ne njerëz rrugë, shqiptar jo shqiptar, po halet qifsha rob, po rrit në ne. Po s'pas, ai më foli tamam në bu, nuk bani që ashtu mjafu. Djerë, djerë, të kaj, ka thajë. Nuk ha kajnë, ti call me Roni, nuk të ha kajnë, unë, hajde plako nga afër. Su ku erdhi, ishi, 2 metra ishe nga lesha. O vlla tha, pa tha mos mi shaj fëmijë, nuk tha mu pse i shoh fëmijë ti se që që të bëjon ty të fuskajnë, se Ja, ja, të nuk thaj, nuk thaj. Pse pse s'vini pidha motra?